Unë do bëja vetëm transportin e pistoletave nga Shqipëria për në Suedi. Kjo është deklarata që bëri shtetasi suedez Sebastian Vat në gjykatën për krime të rënda në Tiranë. 21 vjeçari u arrestua me 13 gusht, pasi policia I gjeti 19 armë pistoleta. Sebastian Vat u arrestua në doganën e Muriqanit në Shkodër teksa po tentonte t'i kalonte pistoletat drejt malit të zi dhe më pas në Gjermani dhe nga aty në Suedi. Gjatë seancës për masën e sigurisë të krimet e rënda, suedezi u shpres se ka udhëtuar tranzit në linjën Suedi-Turqi-Prishtinë. Kam qëndruar 4 ditë në Prishtinë dhe kam marr armët nga një person që nuk ja di emrin dhe do t'i çoja në Suedi. Të gjitha këto I bëra për para, sepse isha I papunë. Doja të studioja, por s'kisha lekë dhe kreva këtë akt. Ndërkohë, prokuroria kërkoi arrest me burg për suedezin, vendim që mori edhe gjykata e krimeve të rënda, duke e lënë në burg të riun, ndërsa ai akuzohet për trafikim të armëve të zjarrit. 21 vjeçari suedez udhëtonte si pasagjer në autobusin e linjës Kosovë-Gjermani. Në çantën e tij u gjetën 19 armë zjarri të tipit pistolet, të gjitha të kalibrit 7.65. Armët ishin fshehur në çantë mes veshmbathjeve, ku kishte edhe geta femrash. Në njoftimin e saj, policia, pas arrestimit të 21 vjeçarit suedez, tha se krahas masave për përballimin e fluksit, krijimin e rrethësirave me qëllim shmangjen e rralëve dhe ofrimin e një shërbimi sa më cilësore në kohë për turistët dhe gjithë pushuesit që vinë në Shqipëri në këtë sezon veror, shërbimet e policisë kufitare Moriqan kanë rritur edhe kontrollimin në drejtim të parandalimit dhe goditjes së paligjshmërisë, kryesisht trafiqe të paligjshme që mund të kryen duke përfituar nga fluksi I madh. Një prej këtyre rasteve është arrestimi I Sebastian Vall. Edhe më përpara, policia kufitare ka goditur raste të tilla të trafiqeve, ndërsa preferencat e trafikantëve për të lëvizur mbeten linjet e ndryshme që bëhen me autobus.